Gjina je super aktore, ka bërë një punë fantastike. Ta shti Gjina, kjo është ai momenti, ai pasioni që ai vjen te ty. Ti e shikon, e përpin me ata sy dhe hop, e pu. Hajt, skena finale, gati gjithë, mos dënohemi, hajde. Skena 5, numër 1, aksion. He? Andi. Po. Unë kam kaq kohë që të prezë timon funderda. Për ty, do ka përceja malet, do ka loja çdo penges, për ty. Të dua. Qa jema këto fishek zjarën s'ken finale? Qa këto fishek zjarën s'ken finale? O, nini, qa jema, se më prisë shkenë, nini, kusha? Qa? Është e gjerimi këtu, është, o nini, kush mi futi këta, o nini, është e gjerimi, o nini. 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 Nini po bën nani. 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 A, që se përshu? Ke që njeri vogë ti? Si të vinë të gjysha në qumë ti? Me një nula. Nina nana, nina nana, nina nana, nina nana, që e një më, e të më andemë më në prisë një gjerimi, një lutë, hetë, dili, ashtë, dili, hetë, më bretë gjë. O nini. O nini. Nini po bën nani, thosh. O kapo, shpirt, po është s'ken filmi, mo zemëra ime, po mëse ma bëngë, të ma shkatron karrierën. Karrierën? Si me karrierë të duke ti të puthësh djallin e botës dhe, po ti të puthë të jo. Lënë, o shpirt, o që pun keme Andi, mëse Andi është aktor, që pun keme to? Aktore, kapë qik, aktore, po të futi lapën e! E, që që ka kjo aktore me të puthë me kësho? Aktore i! Po ti ishe bërë aktore, kur ansa do kishe puthur për kohë ti. Do përja nami, po ishe për aktore, po. Ky, e unë. Ti do puthja, ti. Ty maksimumi do të merë një për një rol për të rrahur në përfilm. Dru, fix ta ka gjithu, fix, vetëm dru doje. Po mirë, se, po të vjumë vëzë ati, ty s'pëlqenë, ty me mu s'pëlqenë, me atë e pëlqenë, ha? Me mua s'ken djenja, ku se me atë ken djenja ti, se këshu është. Jo, djali, ju lutëm, se nuk është problem puthja, nuk është puthja vërtet. Ata bëjnë si kur e shiojnë, është puthja skenike, e? Ska. Bëjnë, o zemër! Unë vërtet e putha të, po në zemër të kam ty. Pra ndaj dhe puthja dela që bukur, del fantastike. A shpirtim, tani më lërë që ta bëjtë të gjirimin të lutëm. Më zhjo këto, ma vrinë këtu. Una? E, ti. Po të shpukjeme mua, unë s'kam, unë regullove, unë s'kam punë, unë s'më shifa shumë, nuk kam gjehu. Preatja. Intrigant, unë se këtoj se për qa e do këto njëherë. Për intrigant e mbaj, përse të mbaj. Intriga është dashnorja e vetme që i shëshëron të fortë të rjetën. Ha, pa, sa bukur edhe, të lutëm, mund të marrë këtë që the dhe të afuzë në tekstin tim, ti dhe mini të afuzë, orë kë nini ku vajti. Një lutëm, në zokërin, një lutëm, në linë gjyrem se dita gjyrimit është e shtrejnë, puthja është tirë, skenike, nuk ka asgjë, është vëjnë si kur është jojnë, po s'ka, farë. Gjyrojë. S'kena 5, dubel 3, shpit, hale, gati, aksion. Andi. Po. Kam kaq kohë që të prezë timon funderdë. Për ty do kaloja amalet, do kaloja çdo vështirësi, për ty do theja. Të dua. Ku po shkon kjo botë? Nuk e di as jeri, nuk e di as unë, nuk e di as ti. Shajt, tomore! Si tha, mos i tha, do kaloja çdo amalet për ty. O ka po, nuk e di si duron ti. Po ti qenke kokra... Të lutem. E skenare është gjoja. Gjoja, po lapa ka ush, lalalala. Po që nga të restarja, o ka përbom shkatron. Po është do, gjirimin. Hajt, të lutëm, po qëndroj, të lutëm. Është zonja. Skena 5, dubel 4, hajt, gada. Ha, aksion. Andi, a. Të duo? Hajtë të të puth. O ti qenë këtë toro belë, unë këtu t'i thua të të putha. Jënë të rezitë, jo. Bido ka la bella ku në tizje, di shtë bëja për jo. O qa ka. Si qarë ka me, po ku ma gjete këtë zanat aktore mëj, zanat putanash. Qarë ua me, që me dhe që mos i la rasë këtë ua? O, aktorët janë të privilegjuar aktorët. Të tjesh aktore është gjë shumë e mirë, të nderojnë, të duan të gjithë, të... A ka mundësit në linjë të agjërojmë? Puth njëri, jo, mos e puth thot tjetëri.
truk mërë është. Ose ta bëjmë montazh, o regjizor, futu mërë vetë këtë se, pas ka qef me e bo. E, s'ka jam kequr me t'pull dashnore në ty mërë. Të drejt ka. Ka të drejt, shumë fanatiku, bë, t'ju a thash është thjesht kenike, bë. Po t'kishim, po t'kishim s'ken seksin e, vë, t'ishim të dy këtu. Po jemi aktorë, më jemi aktorë, bëjmë gjasme, bëjmë sikur neve, se kemi rol. Ikëm. Hajt, shpit, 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 Andi, kam ka i shkoj që të presë. Po, po. Për ty do kaloja gjdo, penges do... Shht! Të dua... Po tash, po tash, po pse, po tash ti qa bë, qa bëm gabim, qa bëm gabim, më vjen, o nini! Ju, Vje që kësën, vje që kësën, vje! Fute si kokën këtu, fute kokën këtu! Fiksi Gjina, fiksi Gjina! Vazhdo, aksion, ka motor, skena 4, dupel 3, vazhdo! Vazhdo! Andi? Po? Kam ka shko që të ndjekë. Po? Por ty do ishe i gacin të kaluja male, fuqa. Të fleja. Të dua. Po tani ta puth? Ua, ta puth është ne, urgentore, ullatje, ullatje. Ullo, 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 ullo. Ashtë do, ashtë puthe. Ashtë, e ja më së mërzit. Qarë ke Gjina? Më së mërzit se puthje skenike është gjoja. Po të skenike është. Imagino të bëni seks të të bëni.